Kisha e Shën Premtes në Balldren të Lezhës nga sot është shndërruar në një oazë shpirtëror dhe kulturor për këdo që ka dëshirë ta vizitojë. Dom Nikë Ukgjini, i cili prej disa muajsh ka drejtuar restaurimet e bëra nga specialistët në këtë kishë, rrëfen për kamerën e Report TV zbulimet dhe gjurmët e afreskeve që janë gjendur në këtë kishë të shekullit të 12, siç është edhe ngjashmëria e një prej tyre me darkën e fundit të Leonardo Da Vinçit. Kisha në formë harkore e zbukuruar me disa afreske të vjetra nga përshkrimet e studiuesve dikur ka pasur edhe kambanoren me këmban, por tërmeti dhe luftrat e herpashershme kanë dëmtuar, ndërsa në vitin 1981 u shpall Monument Kulture për vlerat arkitekturore, pa e ditur për pasurinë qindra vjeçare me vlera jo vetëm shqiptare, por edhe ballkanike që fshiheshin brenda saj. Dom Nikë Ukgjini na tregon se kisha e Balldrenit është vazhdimsi e kishës nder-arbërore e themeluar nga apostulli Shën Pali në vitin 58 në Durrës. Një gur kushtimor për familjen Perlati i trungut Ukëgjinas, i vitit 1462, është vendosur në pjesën e jashtme të apsidës së kësaj kishe me mbishkrimin latin. Në vitin e Zotit 1462, kujto o Zot shërbëtorët e tu, Perlatët, së bashku me të gjithë miqtë e tyre. Dom Nikë, përshëndetje. Mirë se keni ardhur ju. Gjendemi në kishën e Shën Premtes në Balldren, një kishë për cilën ju keni qenë dhe iniciatori i restaurimit të saj. Çfarë mund na thoni për këtë iniciativë dhe për vlerat që kjo kishë do të zbulojë tek ata që do vinë ta vizitojnë? Po më në fund u realizua ideja ime që kjo kishë të rekonstruktohet dhe restaurohet. Ide e hedhur nga unë në muajin shkurt me rastin e një vizite që bëra këtu dhe tek monumentet e tjera dhe pash që ishte krejtësisht duke u shkatëruar pa dyrë, pa drejtare, e lëm pas dore krejtësisht. Dhe kjo më nxiti që të filloj iniciativën për të ndërmarrë urgjentisht, pra për të ndërmarrë që punimet të fillojnë këtu. Dhe hapi i parë ishte normalisht një leje që e morëm nga Ministria e Kulturës dhe pastaj ne u organizuam me financat tona private, me donatorë të ndryshëm dhe filluam në korrik punimet duke filluar që nga çatia e cila është ribe e re krejtësisht sepse ka qenë dëmtuar dhe ajo ka sjell faktikisht dëmtime të mëdha mbrana duke hyrë lagështira, shinje të ndryshëm. Pastaj vendosme edhe dyrë drejtaret që mos hyj lagështia dhe që të mbrohet nga kushtet atmosferike sepse kushtet atmosferike e ujit këto janë faktikisht anëmiku kryesor i gjithë këtij ambientit të brendshëm, por sidomos të këtyre freskave tek apsida, të cilat janë një perlë shqiptare, por edhe ballkanike mund të them, nga historiku të cilat e kanë dhe studiuesit e vlerësojnë. Ne shikojmë darkën e fundit në sfond, por çfarë është ajo që ju keni zbuluar më tej? Zbulimi këtu do të ketë vazhdimisht, argumentet e reja do të sillen, do të ketë hipoteze të ndryshme, sepse me mungesën e dokumentacionit të mirëfillt për historikun e kishave mesetare ose mesjetës së hershme në Shqipërinë në përgjithësi, atëherë studiuesit shërbejnë me anë të stilit arkitekturor dhe pastaj me anën e stilit e freskeve, pra të pikturave të ndryshme morale, të cilat për ju kanë qenë pushkamutje në autorë e tjera, dhe kështu që ka vetëm hipoteze të cilat po themi janë të besueshme, po themi 60%. Se kur s'ke dokumentin e shkruar të bardhët zi, atëherë normalisht hedhen këtë lloj teorinash, po themi mendime të ndryshme dhe është e drejtë e çdo studiuesi të vepron në atë mënyrë. Kështu që simas gjitha gjasave, kisha si ambient është e shekullit 12-13, sepse kjo korrespondon edhe me shënimet, me gjajet historike ose me shënimet historike të asaj periudhe në arbëri dhe me vonë dhe ma vonë na dalin dokumentet se faktikisht kjo kishë ka qenë kishë princore që është Ukëgjinit. Kështu këtë të shënim e jep edhe Armau, pastaj edhe te Teodor Ipen Gjem e këto shënime dhe normalisht tek Aleksandër Beksi që është studiuesi po themi i fundit që është marrë me historikën e objekteve kulturore në tërë Shqipërinë. Dhe pastaj kanë marrë venecianët, pra venecianët në vitin 1395 e kanë marrë Lezhën dhe njëkohësisht ardhan dhe
Balldreni, ose dhe pjesa tjetër e kësaj dioceze, po themi në aspektin kishtar, dhe mandej normalisht me ramin e Perëndimit Osmane, me ramin e Lezhës 1478, atëherë ka fillu Gulgota e gjithë kësaj kulture, e cila ka luajtur një rol të rëndësishëm për identitetin kombëtar, për zhvillimin, po themi, evropian të shqiptarëve, sepse mandej edhe për begatinë shqiptare, sepse nuk mund të zhvillohej gjithë kjo mrekulli artistike, po s'pat edhe mjete financiare, po s'pat edhe njerëz studius të asaj kohe, piktorë e tjerë. Dhe të shqiptarët në atë kohë tregojnë me anë të këtyre objekteve, sidomos kur fjala këtu, se kanë qenë krah për krah me kulturat evropiane. Një kishë 800 vjeçare që mbart brenda normalisht ka akoma për të zbuluar, sikundër ju thatë nga studiuesit shumë, por ana tjetër si ka rezistuar kjo kur dim që në 67-ën edhe vetë ish diktatori Enver Hoxha bëri kërdin me të gjitha kishat në Shqipëri? Fatëparsisht, kjo kishë dhe disa objekte shumë të pakta kanë mbijetuar gjatë kohës e komunizmit. Unë gjithherë shprehem se ajo çfarë nuk arriti ta përfundoi Perëndimit Osmane në kuptimin e shkatërimit e bëri sistemi komunist. Dhe kështu që kemi mas shënimeve kemi një pjesë të madhe të objekteve të cilat e kanë mbijetuar historinë dhe janë dëmtuar, janë gjujt në erë nga sistemi komunist. Por disa kisha, si duket me politikat e veta, ndoshta të intelektualëve të ndryshëm të studiuesve, kanë arritur që disa kisha t'i kamuflojnë si gjaja që nuk kanë një vlerë dhe po e përdorin për gjaja të ndryshme të rëndomta, të ekonomike për një vend, për një fshat, për një krahin. Kështu që edhe kjo kishë si disa objekte që kanë mbijetuar regjimin komunist, kjo për shembull ka qenë një kohë, viteve 70 ka qenë fabrikë krimeve të nashit, 2 vjeçare, për prodhimin e tyre. Dhe pastaj ka qenë magazin e veglave bujësore nga 72 deri në rihapin e kishave. Kështu që në këtë drejtim kjo ka arritur të ruhet. Fatëbarësisht ka arritur të ruhet në krahasim me tjera, të cilat janë të shkatëruara, siç është kisha që ka qenë gjithashtu e njëjti stil në kisha Kakarriqit, që 68 u ngrit në ajër. Edhe kisha Shërtifit, e cila është para rrënimit, që ajo u shkatërru kohën e demokracisë faktikisht. Dhe shumë objekte të tjera, ose kisha Shën Mërisë në Valltëdes, cila kishte famshme me ato freska u ngrit në ajër. Kisha Zoe Shkodës, që ka qenë një perlë si strukturë, si arhitekturë, si me freske madhështore, dhe ajo është ngrit në ajër, dhe shumë të tjera. Fatëbarësisht kjo ka shpëtuar dhe pjesa tjetër e shkatërimit kjo faktikisht ka ardhur pas demokracisë, sepse kjo demokracia jo ndisi u shndru në një anarki, me thënë drejtën, dhe u rishfaq gjitha ajo papikunia morale, shpirtërore jona, cila reflekton sot e kësaj dite. Sepse ky objekt ka pas ndërhyrje në vitin 2002-2005, por pastaj lëm pas dore krejtësisht. Është shkatëruar krejtësisht dhe tek atëherë, në fillim të këtij viti, mori iniciativa nga ana dyqezës Lezhës dhe imja, dhe tu i falenderoj donatorit kryesor që ishte konsulli i nderit të Austrisë, Gjergj Qeza, i cili na përkrahi, arriti që të shpëton ky objekt me vlerë shumë të madhe kombëtare, por edhe më gjerë. Ju cilësuat një objekt me vlerë të madhe ballkanike, jo vetëm kombëtare, por çfarë shton trashëgimi son? Studiuesit e kanë thënë në fjalën e vet, por duhet bëhen dhe analiza konkrete kimike, kimiko-biologjike për të qenë më të saktë, sepse sot teknika ka arritur më tepër që të jep kontribut në këtë drejtim. Dhe mbas tyre mund të definohet krejtësisht se kur janë këto afreske, me qenë se këtu shohim se afresket mas shënimet të përgjithshme, kuptimit të përgjithshëm dalë se janë afresket kanë shënimet në gjuhën latine, kanë edhe në gjuhën bizantine, do thotë janë latino-bizantine. Një gjë që është e veçantë në krahasim me afresket e tjera, të cilat janë motive biblike, qoftë apostoj, qoftë janë shajtet të ndryshëm, qoftë engjëj, qoftë paraqitja e Krishtit në mbretët e tjera. Për mua është kjo pjesa e këtu ku paraqitet darka e mram e fundit dhe gjithherë kur flasim për darkën e fundit, atëherë mendojmë ajo e famshme Leonardo Da Vinçit dhe i mësuar vetëm atë ta shohim, qoftë studiosit, qoftë ne populli i thjeshtë. Dhe për këtë kjo ka një vlerë të madhe parasysh se është përpara Leonardo Da Vinçit. Dhe
kjo dëshmohet parasysh se kjo është shekulli 12-13, po themi ndarka e fundit mund të jetë sipas studiosëve, dhe gjithsesi kjo është realizuar para Da Vinçit sepse ajo ka qenë në vitin 1495. Dhe kjo s'ka mundur të realizohet gjatë asaj periudhe sepse atëherë kishin ardhur prandëri osmane. Dhe sipas rrethana historike do thotë kjo ka qenë gjithherë, ka qenë para Leonardo Da Vinçit këtë darkë. Një gjetje e re që mund të shfrytëzohet shumë mirë për studios, për turizëm, për të propaguar, për një propagandë kuptim pozitiv të shqiptarëve se ne kishim një kulturë jashtëzakonisht të fuqishme evropiane edhe para Da Vinçit. Dhe normalisht kjo përputhet edhe me ngjarjet historike të asaj kohe, të asaj periudhe. Pastaj gjërat që interesante shumë janë zbulimet e re të cilat i kemi bërë gjatë këtij viti, që i ka realizuar restauratori Zemir Marika me ekipin e tij. Këto pjesë të dyanshme të Kishës, ku heq këtë suvaja e vjetër, dhe aty janë zbuluar gjumë të afreskeve që përkasin pikërisht të këtyre shekujve dhe që tregojnë se janë dëmtuar nga faktorë të ndryshëm, qoftë faktori kohë, qoftë nga faktori njeri. Këto afresket dhe shihet që janë djegë disa herë, shihet që ka pas çatia ka piku, janë ngurësue, po themi ato disa pjesë të suvas dhe tjera, dhe është tani kuptohet shumë mirë se sa faza ka pas të ndërtimit, të rindërtimit, po themi të objektit, shihen fazat e ndërtimit të gurit, gur që janë përdorur të lloj-llojshëm, shihen damtimet që janë bërë në një pjesë ose në anën tjetër. Dhe këtu kemi arritur që gjitha njollat e afreskeve të shënohen, të banë të evidentohen në një hartë që është realizuar, dhe do të jetë për arkiv dhe studiosit do vinë tani ma me kënaqësi do shohin mrekullinat e tjera dhe do japin, po themi, mendime secilin në të veten për të kuptuar sa më mirë se cila ishte historia e këtij objekti. Në anën tjetër, pjesa e historisë e kësaj që më bëhet qefi shumë është dhe muzeu që do kemi në anën tjetër, dhe në atë muze do ekspozohen disa objekte të cilat kanë qenë pjesë e kësaj kishe dhe që do ruhen aty, qoftë suvaje, qoftë gurë karakteristike, dhe disa gurë që janë marrë nga varret, ku ka simbolit të ndryshme, kanë domethënie të ndryshme, historinë të ndryshme, dhe mund të jenë edhe kohës antike, ose po themi edhe mesjeta e hershme. Dhe në anën tjetër do ekspozohet një gur i cili është zbuluar faktikisht tash gjatë punimeve para 2 javëve, dhe ai gur është në gjuhën bizantine. Dhe kjo faktikisht korrespondon me pllakat të cilat ekzistojnë, 2 pllaka që ekzistojnë në pjesën e murit, ajo nga jashtë apside që është në gjuhën latine, vitin 1462 ose disa menojnë 1362 disa studios. Dhe kjo pllak është pllak përkushtimore, pra gur përkushtimor. E dim se çfarë shkruhet në atë pllak? Në pllak dihet përmbajtje se është përkushtimore, emri mbi emri se ku i kushtohet, por mbetet tek pjesa e fundit e pllakës, aty do shohim se ato simbolet që janë 3 simbole në fund, akoma mbetet një sekret ose një mister që do zbulohet së shpejti, besoj nga këta studiosit tanë. Kush mund ta vizitojë Kishën? Këtë pjesë ku ne gjendemi? Kisha do të jetë është pjesë muzeale dhe do ketë drejt normalisht gjithkush si tant, mërgjimtar tant, sidomos ata që janë nga botën e jashtme, që janë dashamirës të kulturës, studios, njerëz të thjeshtë dhe vizitorë të huaj, pra do të jetë i hapur për turizëm. Faktikisht Kisha do rimbahet do aksionet të ndryshme ose nga financat, po themi që do mbledhen nga turizmi, sepse interesi është i ynë që kjo kulturë jona të shpërndahet, të kuptohet nga të gjithë, të propagohet kudo që është, që tregohet se është një kulturë e jona mesetare që me një vlerë të madhe, dhe kjo është interesi edhe i kombit tonë në përgjithësi. Dom Nikë, jemi në fund të punës, thuaj se gjithçka ka përfunduar, është inauguruar, por nga ana tjetër, si ndjeni sot mbas gjithë kësaj pune, mbas gjithë kësaj iniciative që keni turmentuar disa herë në institucione ndryshme dhe në fund ja dolët vetë? Me thënë drejtën jam i çike lodhur, sepse është një punë 3 mujore shumë intensive,
Dhe ky volum pune zakonisht bëhet për 2 vite. Dhe unë kam arrit për 3 muaj, do thotë se është punu në mënyrë intensive, është punue, por është punu dhe në mënyrë shumë cilësore. Për të dhe jam i kënaqur nga ajo lodhja, jam dhe i kënaqur shumë, i gëzueshëm se arrita për 3 muaj të bëj një punë që është tepër me një përgjegjësi të madhe. Dhe puna është realizuar me mjaft cilësi, sepse unë gjithherë kam pas konsulent, kam pas miqtë e mi, studiues të ndryshëm, të cilët kanë ardhur këtu, kanë dhënë mendimet e veta, arkitektë ndryshëm, inxhinier, qoftë piktor, kështu që jam munduar që ky objekt faktikisht të përfundoj në vjet të përgjithshme, pra qoftë ajo çfarë shihni mbrana dhe pjesa oborrit, gjelbrimi, disiplinimi i ujnave jashtë, po themi rreth rrotull e tjera dhe si edhe pjesa muzeale. Normalisht këtu në të ardhmen do ketë prapë punë, sepse pritet konsolidimi këtyre gjitha freskave. Duhet bërë konservimi, qoftë i afreskut kryesor, qoftë i kryinjollave të cilat këtu janë. Mandej normalisht duhet konservimi edhe i gurëve, sepse tani gurët ose ky ambient i mbrëmshëm kur bën kontakt me ajrin, me oksigjenin, atëherë normalisht fillon të dëmtohet dhe do të ketë nevojë gjithherë për një mirëmbajtje më intensive në krahasim me çfarë ishte më përpara. Unë ju falenderoj shumë për bisedën. Faleminderit për ju që keni ardhur këtu.